Mehmeti Alshiqi është përjashtuar nga Big Brother VIP Kosova 2. Kjo erdhi si rrjedhoje një debati të ashpër që ndodhi mes tij dhe Blerandos. Mehdi shprehu pakënaqësitë e tij në lidhje me detyrat që Blerando i caktoi si kapiten i shtëpisë. Kjo solli edhe një situatë tensionuese mes tyre, ku banorët e tjerë të shtëpisë kanë ndërhyrë për t'i qetësuar. Pas kësaj situate në shtëpi ka arritur një zarfizi, brenda ti u shpall vendimi i vëllait të madh për ta përjashtuar Mehdin në mënyrë automatike nga gara për çmimin e madh. Banor, vëllai i madh ka ndjekur me shqetësim të madh provokimet e vazhdueshme të Mehdit kundrejt Blerandos pas spektaklit të SHN-s. Sipas rregullave të lojës, gjua kërcënuese, cënimi fizik dhe nxitja për dhunë janë rreptësisht të ndaluara, u tha në zarf. Duke pasur parasysh faktin që përkundër paralajmërimeve edhe përmes zarfit të zi nuk ka pasur reflektim, pas verifikimit të pamjeve nga vendi ku ka ndodhur ngjarja e sotme, vëllai i madh ka marrë një vendim. Mehdi përjashtohet automatikisht nga gara dhe lë shtëpinë në këtë moment, përfundoi zarfi. Theksojmë që ky është përjashtimi i pari një banori në edicionin e dytë në Big Brother VIP Kosova, ndërsa deri më tani, me votën e publikut, janë eliminuar dy banoret, Brikenda dhe Ledi.